Të nderuar të shkues, mirë se vini në emisionin Gjurmët. Grupi i menaxhimit ndodhet sot në sallën Bashaj të Hotel Tiranës, por zhvillohet analiza vjetore e Komitetit të Pajtimit të Mbar Kombëtar. Në bazë të kësaj analize, vetëm gjatë vitit 2014, numri i vrasjeve për shkak të hasmërisë ka rënë me 25% në Shqipëri, në sajt të punës së policisë shtetit, po edhe të misionarëve të Komitetit të Pajtimit Kombëtar. Për mëtej, na ndiqni në punimet e analizës vjetore të Komitetit Pajtimit Kombëtar. Jemi mbledhur për të bërë analizën vjetore të punës, sonë si që lam në Kongresin e 5 të jashtëzakonshëm që mbajtëm me rastin e vizitës Papa Franciskut në Shqipëri. Raportin mbi punën e bërë, problemet që dalin do mbaj zoti Saligera në kryetari Asamblesë Kombëtare dhe kryetar i grupit punës për përgatitjen e raportit. Unë duhet të theksoj disa aspekte të këndvështrimit tonë në zbatim strategjisë që kemi për punën me qytetarët dhe publikun. Shqipëria është futur në procesin e integrimit bashkimit evropian, një proces ky i cili kërkon së pari konsolidimin e shtetit së drejtës. Ndërtimi i shtetit të së drejtës nuk përfaqëson vetëm institucionet e tij, por është produkt i angazhimit qytetar. Fatkeqësisht vendi po kalon një krizë ekonomike e shoqërore pa u kuptuar drejt nga qytetarët se nga ka ardhur e si duhet të dilet prej saj. Si qytetar të thjesht e të interesuar prej vitesh për të mirën e vendit të shoqërisë sonë, ne kemi qenë vazhdimisht në kontakt me burimin e të këqijave që i kanë ardhur vendit të shoqërisë. Burimi kryesor i të këqijave ka qenë mbetet faktori politik, që në këto 25 vite tranzicioni e ka keqë orientuar popullin duke bërë që shteti ligjit mos funksionojnë. Qytetarët shqiptare dhe pse kanë kulturën e punës dhe janë të sakrificës mbeten mbas 25 vitesh tranzicion në pritit të një vendi pune nga qeveria. Në një kohë që vendi punës së çdo qytetari në këtë sistem të rivlerash është vetë punësimi. Shqiptarët i kanë të gjitha mundësit dhe burimet për të siguruar lumëturinë në përmjet punës në teritorit e tyre pa pritur shanse të reja. Në punën tonë përdiqme për pajtimin e familjeve në konflikte e asmëri, ne jemi përpjekur të abend të qartë qytetarve se rruga e vetë me drejt qytetrimit e lumëturisë së tyre është puna dhe respektimi i ligjit. Veprimi ynë, edhe pse ka qenë shumë i drejt, nuk është mbështetur e respektuar nga faktori politik, sepse ky faktor ka qenë vazhdimisht i interesuar për elektorat në kurriz të kulturës e ligjit e përparimit europian të vendit. Në çdo vend ku kemi shkuar, në çdo fshat e në çdo qytet ne i kemi orientuar qytetarët që t'i kthehen përpjekjeve për të dalë nga gjendja e tyre e vështirë nëpërmjet punës private, të planifikuar kudo që ndodhen. Fatkeqësisht, edhe pse qeveria e re po bën hapa të guximshëm për një kulturë të re në marrëdhëniet e shqiptarëve me punën e ligjin, populli ka të vështirë të pranoj aksionin për zbatimin e ligjit mbas 25 viteve çorientim e keq interpretim. Ashtu si edhe keq informim. Që të dalim nga kriza ekonomike e sociale, duhet të ndërtojmë sa më shpejt marrëdhëniet e reja me ligjin, të bëjmë demokracinë e të shfrytëzojmë mjedisin e favorshëm për zhvillimin e ekonomisë dhe rritjen e mirëqenies. Pozita gjeografike e vendit tonë si vend mesdhjetar plotëson kushte natyrore për jetese standarde të larta e biznes, por kjo pasuri fatkeqësisht nuk menaxhohet e shfrytëzohet nga shqiptarët sepse nuk janë orientuar drejt fitimit nëpërmjet punës. Pushtimi i tokës bujqësore nga ndërtimet informale, prishja e perspektives bregtetare ndotja ambientit kanë zgjësuar shumë mundësit për ato, por ato mund të rikthehen nëse mbështesin planifikimin privat qytetar në përputhje me rregullin e ligjin. Rregulli e respektimit të ligjit do na çojë shumë shpejt drejt rritjes së prodhimit vendas, zhvillimit të ekonomive familjare, të turizmit bregdetar e agrokulturor. Shkatrimi i pyjeve, dëmtimi i shtratit lumenjve kanë ndëptuar sipërfaqen e tokës e shterur rreth 50% bujërime ujore, por ato mund të ripërtrihen. Të rinjtë shqiptar kanë mundësi të pafund me biznesi, dhe nuk duhet ta humbasin shpresën tek ardhmja në vendlinje. Shoqëria shqiptare ka trashëguar dhe embelizmin e varfrinë në një vend me të gjitha të mirat.
Kjo ka ardhur nga moskuptimi i drejtë i kulturës së punës dhe të jetës. Veçanërisht në zonat rurale, ku qytetari e kalon kohën pa angazhime, nuk ka kulturë jetese e ambicie për zhvillim. Në të gjitha zonat ne do të punojmë për të ndërgjegjësuar qytetarët që të mos braktisin vendet rurale, ku ka mundësi të shumta zhvillimit të ekonomive familjare nëpërmjet turizmit, zhvillimit prodhimit blegtorale bujqësor vendas, tregut të artizanal e shërbimeve tradicionale në gatime e hoteleri. Promovimi i këtyre vlerave është në të mirë të punëson për përhapjen e kulturës së jetës në çdo fshat e qytet. Ekspeditat e pajtimit vazhduan gjatë gjithë vitit 2014 me përkushtim në punën e saj në të gjitha qarqit për lirimin pa kushte të grave e të fëmijëve të ngujuar, duke sjellë rezultate pozitive edhe në lëndin e përgjithsisë së vrasjes mbi autorin për të ndjekur penalisht nga shteti. Është arritur me sukses lirimi i fëmijëve të ngujuar dhe pajtimi i shumë familjeve në Asmërinë rrethet e Shkodrës, Tropojës, Kurbinit, Dubrësit, Dibrës e Matit. Shumica e familjeve të viktimave kanë deklaruar para përfaqësuesve të komitetit se nuk duan të bëjnë vetgjegjësi, por kërkojnë drejtësi. Në sajt të strategjisë të komitetit për dialog e mbështetje ndaj familjeve të viktimave, është bërë mundur që nga 509 fëmijë të ngujuar të fshehur, ky numër të zbresë në 159 në fund të vitit 2014. Sot mbeten vetëm 68 fëmijë të ngujuar e 91 të fshehur. Për vitin 2014 u bë mundur që 241 fëmijë të familjeve në arsimëri të shkojnë në shkollë, 65% e cilëve në shkollat brenda vendit dhe 35% në shkollat e vendeve perëndimore ku ato kanë emigruar. Siç kemi theksuar disa herë gjatë dy viteve të fundit, ekspeditat e pajtimit kanë konstatuar se vrasit janë me vetgjegjësi dhe nuk përputhen me nocionin gjakmarrje. Futja në kodin penal i termit gjakmarrje në kundërshtim me opinionin e Komitetit Pajtimit Mbarkombëtar është vendim i gabuar i parlamentit sepse pranon institucionin e gjakmarrjes. Gjakmarrja është nocion kanonori pa përshtatshëm me ligjet e kohës. Ne do të mbështesim qeverinë e Lelinës dhe do t'i kërkojmë që edhe ajo të na mbështesë në punën tonë, ashtu siç na ka mbështetur gjatë këtij viti, por ne duhet të mobilizohemi për të siguruar vetë vazhdimsinë e kësaj pune që është në të mirë të gjithë shoqërisë, duke qenë kështu një shembull i mirë edhe për qytetarët. Duke ju falendëruar sinqerisht për punën e mundin që keni derdhur në interes shoqërisë shqiptare gjatë gjithë vitit 2014, dua të ju siguroj se do të mbetemi të përkushtuar kështu siç kemi ardhur deri tani. Raporti do të ju shfaq shqetësimet konkrete të punës së gjitha grupeve të pajtimit në përfshatra qytete, qoftë edhe me abuzimin që është bërë me fondet e mjaftueshme dhe me që duhet ta themi me mirënjohje për komunitetin ndërkombëtar, por që nuk kanë shkuar tek familjet në asmëri. Ftoj Zotin Gera që të prezantoj raportin dhe pastaj do të bëjmë diskutimet e tjera. Është një draft raport që kanë punuar me te, nuk është përfundimtar, do të merren edhe mendimet nga salla, nga të gjithë përfaqësuesit që kanë ardhur nga rrethet dhe pastaj do ta plotësojmë me të gjitha. Më vonë t'ua dërgojmë zyrtarisht të përfunduar instancave të nevojshme brenda dhe jashtë vendit. Ju falënderit edhe një herë për pjesëmarrjen, sepse është një ditë të cilën duhet ta shfrytëzoni pikërisht për një pushim edhe për një marrëdhënie të ngushtë me familjet tuaja. Ju falënderit. Analiza vjetore e punës së Komitetit Pajtimit Mbarkombëtar për vitin 2014. Draft raporti i ekspeditës së pajtimit. Gjatë vitit 2014, megjithse pati shfaqje vrasësh tragjike, parandalimi ka qenë në nivel më të mirë se në vitet e mëparshme. Përmirësimi i punës policisë në komunitet dhe i nivelit të edukimit në shkollë, bashkëpunimi i tyre në procesin e pajtimit të parandalimit të vrasjeve, ka bërë të mundur që numri të vrarëve për hasmëri të jetë 25% më pak. I vetë vrasjeve për shkak të gjendjes së hasmërisë 50% më pak. I rrahjeve dhe plagosjes si që sjellin hasmëri 41% më pak. Edhe rastet e dhunës e vrasjes ndaj femrë për shkak të nderit janë 2 herë më pak se në vitet 2012 e 2013. Në total, numri i vrasjeve është 16% më pak. I vetë vrasjeve 12%, ndërsa i plagosjeve 19% më pak.
Ministria Brendshme dhe Policia Shtetit kanë mbështetur Komitetin e Pajtimit Mbar Kombëtar për ndërmjetësimin e mbrojtjen e familjeve në Hasmëri, brenda dhe jashtë Shqipërisë. Veçanërisht në rastet e veçanta ku atyre u rrezikohet jeta dhe novëitet mbrojtje ligjore për to. Me gjithë punën e mirë të detanishme, ekspeditët e pajtimit kanë konstatuar se mbetet shumë për të bërë në detim të bashkëpunimit, për të përballur me krimin e organizuar dhe rrymat që po nxisin kulturën e vrasjes me akte barbare e të terrorizmit, që nuk i përkasin kulturës shqiptare. E drejta jetës. Me kërkesë të Ministrisë së Punës Jashtme, Komiteti i Pajtimit Mbar Kombëtar bëri të mundur në vitin 2014 që OKB-ja të ketë një raport më të qartë, më detajuar për drejtat e njerëzit në Shqipëri e në mënyrë të veçantë për drejtën e jetës. Raporti u kërkua Komitetit i Pajtimit Mbar Kombëtar nga Ministria e Punës Jashtme me 20 dhjetor të vitit 2013 dhe u dorëzua OKB-s në shkurt vitit 2014 për mbledhjen e radhës së Komitetit të Drejtave të Njerëzit në OKB në Gjenevë. Në takimet që Komiteti i Pajtimit Mbar Kombëtar ka pasur me përfaqësues të zyrës së OKB-s në Tiranë, me familjet shqiptare që janë në rrezikshmëri të lartë për jetën, është vendosur që OKB-ja të mbështesë rastet specifike nëpërmjet UNCR-s në vendet perëndimore. Krahas kontakteve dhe bashkëpunimit me OKB-n, Komiteti i Pajtimit Mbar Kombëtar ka krijuar lidhje gjetur mbështetjen e Selisë së Shenjtë dhe të Papa Franciskut, duke bërë të mundur që kishat katolike në vendet perëndimore të jenë mbrojtëse e shumë familjeve shqiptare në perëndim. Fjala e Papa Franciskut në Parlamentin Evropian për mbrojtjen e jetës dhe të drejtave të emigrantëve ka pasur rrjedhë në gjithë botën dhe është përshëndetur përzemërsisht edhe nga familjet shqiptare në emigracion. Mbrojtja e jetës me ligj. Megjithëse kushtetuta shqiptare në nenin 21 të saj thotë se drejta e jetës mbrohet me ligj, vrasjet me veçësi e ngujimet mbeten shqetësim për shoqërinë shqiptare dhe qeverinë e re. Parlamenti shqiptar ka miratuar ligjin për heshtjen e dënimit me vdekje. Komiteti i Pajtimit Mbar Kombëtar dhe mesatarët e tij kanë deklaruar vazhdimisht se heshtja e dënimit me vdekje është njërësia e Evropës dhe duhet zbatohet. Vrasjet në Shqipëri kryhen në një degenerim mendor, psikologjik e shpirtëror të sunduar nga ndjenja e hakmarrjes dhe veçësisë barbare, si dhe në mentalitetin e deformuar kanonor për shkaqe të ndryshme. Konfliktet që sjellin këto vrasje janë kryesisht për pronën, tokën, nderin, divorcin, fejesat meshkusi, grindjet e qastit, fyri e tjerë. Pavarësisht nga përmirësimi i punës policisë, edhe gjatë këtij viti shteti shqiptar nuk ka mundur të bëjë hapa konkret për garantimin e drejtës së jetës. Qeveria ka kërkuar gjatë vitit 2014 reformimin e sistemit drejtësisë. Por edhe nëse kjo reformë po shkon drejt realizimit, vendi i duhet një kohë gjatë të garantojë jetën e qytetarëve sepse sipas standardeve perëndimore, ndryshimi i kësaj situate kërkon mbështetjen thelbësore të Bashkimit Evropian. Puna e policisë shtetit po bën përpjekje maksimale për ndalimin e krimit të gjitha llojeve. Bashkëpunimi i policisë me komunitetin ka bërë të mundë që aksionet e saj për ndalimin e krimit dhe zbatimit të ligjit të gjenë mbështetjen e qytetarëve. Megjithëse aksionet kanë dënsi veprimi e një intensitet të lartë, ku dëmtohen edhe interesat e shumë qytetarëve, oficerët e policisë kanë bërë përpjekje maksimale për respektimin e drejtave të njerëzit, shmangën e procedimeve panevojshme dhe ndërhyrje të palishme në jetën e qytetarëve. Drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit dhe drejtoritë e policisë në qarqe kanë bashkëpunuar me profesionalizëm me Komitetin e Pajtimit Mbar Kombëtar për mbrojtjen e familjeve në Hasmëri, brenda dhe jashtë Shqipërisë, veçanërisht në raste të veçanta ku aty rrezikohet jeta dhe novëitet mbrojtja ligjore për to. Me gjitha rritjet e tërënishme, policia ka të pamundur ndalimin e shumë vrasjeve, veçanërisht të vrasjeve për shkak të konflikteve të Hasmërive të hapura të fsheta. Pamundësia e ndalimit të vrasjeve vjen si tashmënia e mentalitetit, ashtu edhe nga mungesa e institucioneve efikase të shtetit. Drejtoria e përgjithshme e policisë së shtetit dhe komisariatet ndërqaqe shpesh herë përballen me krimin e shumëllojshëm pa mjete të duhura logjistike e financiare. Ekspedita e pajtimit ka konstatuar se ka një numër i rritë grashë vajza që dëshirojnë të punojnë në polici, por është vënë re disa, jo të gjitha vajzat oficere të policisë mund të përballen fizikisht me detyrën. Kjo vjen si shkak i pagave të ulta që nuk garantojnë mundësinë e ditët nevojshme të ushqimit dhe kërkesave elementare të jetës së tyre të përditshme. Komiteti i Pajtimit Mbar Kombëtar i ka kërkuar dhe do të vazhdojë të kërkojë Komisionit Evropian
që të investohet në Shqipëri për rritjen e pagave të policisë shqiptare, si dhe me mjetet e tjera mbështetëse të punës kësaj policie. Emigrimi për shkak të rrezikut ndaj jetës. Komiteti Perëndimor ka dhënë një kontribut të rëndësishëm për familjet shqiptare që u rrezikohet jeta. Por në 2-3 vitet e fundit për shkak të krizës dështimit të azil kërkuesve nga vendet e lindjes, është shtuar presioni refuzimi kërkesave ndaj familjeve shqiptare, pavarësisht se numri i tyre është krejtësisht i pafërfillshëm në krahasim me emigrantët e vendeve të tjera. Në kundërshtim me konventet ndërkombëtare, disa shqiptarë janë deportuar duke sjell në Shqipëri e vënë përballë një rreziku shumë të lartë për jetën. Gjatë vitit 2014 janë vrarë më tepër se çdo vit tjetër shqiptarët pafajshëm të deportuar nga vendet perëndimore. Me datën 22 qershor 2014 vritet Sajmir Ziza që ishte ngujuar për vrasjen e berë nga vllai i tij, i smur me dorë dhe e dënuar me burgim përjetshëm. Nëna Sajmir Zizës kishte informuar disa herë komitetin ndërkombëtar dhe vendet perëndimore për rrezikun që kanosi të birit që kishin kthyer në Shqipëri. Po kështu një ditë pas deportimit u vrap mineri 15 vjeçar Fitim Kastinçi në borën e shkollës, teksa përshëndeti me shokët e fëmijërisë që kishte kopa i parë. Në dëgjilit të pashkë 30 vjeçari Gjenten Peta që po deportohej mbas 3 vitesh qendrimin perëndim, hidhet i dëshpëruar nga tragedia në sytë 10 dëshmitarëve dhe u zhduk në urat e detit. Këtë ditë vritën dy persona të tjerë në Shkodër sapo u zbuluan se ishin kthyer nga emigracioni. Si kemi bërë me dije edhe selis shenjtë për Papa Franciskut. 10 familje shqiptare në vendin perëndimor janë burgosur pa faj për 4 muaj, me qëllim që të digjet afati 3 muajori qendrimit dhe drejtë e lëvizjes në vendet Schengenit. Shqiptarët që shkojnë në perëndim janë jo vetëm një numër i papërfillshëm, por edhe shembull i sjelljes së mirë në vendet ku shkojnë. Keqpërdorimi e deformimi i kanunit në nënvlerësimin e krimit të organizuar e struktura të fshehta të terrorizmit. Në nënvlerësimin e krimit të organizuar e struktura të fshehta të terrorizmit, vrasjet në Shqipëri shfaqen shpesh herë barbare dhe me qëllime terrori, duke përdorur si alibi kanunin. Strukturat e fshehta të terrorizmit përbëjnë një rrezik për shoqërinë shqiptare dhe të ardhmen e saj në Bashkimin Evropian. Këto struktura kanë propaganduar në publik se dhe vrasjet e grave, vajzave, fëmijëve apo ngujimi i tyre ndodh për shkak të kanunit shqiptar, duke justifikuar kështu në mënyrë djallëzore vrasjet e ngujimit krejtësisht papranueshme nga tradita kanonore. Ekspedita e pajtimit ka bërë të mundur që nëpërmjet punës së saj në 3 vitet e fundit të sqaroj familjet në hasmëri se me veprimet e tyre nuk respektojnë kanunin, por janë në kundërshtim me ta dhe kështu binë viktimë e krimit të organizuar e terrorizmit. Kongresi 5 i jashtëzakonshëm theksoi se këto struktura kanë bërë të mundur që dhe fondet e Bashkimit Evropian për parandalimin e vrasjeve e rehabilitimin e familjes në hasmëri të mos shkojnë në destinacion. Nga viti 2005 deri në vitin 2014 janë dhënë 76 milionë euro për familjet ngujura në hasmëri, por asnjë qindar nuk ka shkuar te këto familje. Komiteti i pajtimit mbarkombëtar ka insistuar që çdo donator e biznesmen duhet të komunikojë direkt me familjet në nevojë, duke hapur atyre llogari me vete, siç veprojnë donatorët në çdo vend demokratik perëndimor. Në vitin 2008 Komiteti i pajtimit mbarkombëtar ju ofruan 4000 euro për familjen Prenga. Komiteti i pajtimit mbarkombëtar e refuzoi kalimin e këtij fondi në llogarinë e komitetit, duke kërkuar që ky fond i drejtohej vetëm familjes me nga 100 euro çdo muaj, drejt për drejt në llogarinë e saj. Familja Prenga është vetëm familje shqiptare në hasmëri që vazhdon ta marrë këtë fond, ndërsa të gjitha familjet e tjera të ngujura nuk e kanë marrë asnjëherë këndim, edhe pse që nga viti 2005 deri në vitin 2009 është dhënë për to një sasi prej 8000 euro në vit. Kongresi 5 i zakonshëm i misionarëve të pajtimit, Komiteti i pajtimit organizon çdo vit ekspeditën e pajtimit në të gjitha rrethet e vendit për të afruar dialogun e pajtimit midis familjes në hasmëri dhe parandalimin e vrasjeve, duke përhapur kulturën e ligjit të tjetës kundër vetgjegjësisë e urrëties. Ekspedita funksionon me plan vjetor, disa mëjorësi dhe plana fatshkurta në prag festash fetare e ngjarjeve të tjera kombëtare. Ajo organizohet mbi baza vullnetare pa asnjë mbështetje nga shteti apo donatorët. Ekspedita mobilizon grupet e përhershme të punës së Komitetit Pajtimit Mbarkombëtar në përfshatra të udhëheqshme nga një misionar, përfaqësuesi i shkollës dhe përfaqësuesi i pushtetit vendor. Këto grupe vullnetare punët komitetit në 2800 fshatra përbëjnë asamblen kombëtare të misionarëve të pajtimit. Përfaqësuesit e asamblesë mblidhen 3 herë në vit në udhëheqjen e Komitetit Pajtimit Mbarkombëtar. Kjo strukturë është bërë tradicionale dhe aktive në gjitha fshatrat, në 300 komune dhe gjithë bashkitë vendit. Strukturuar në terren mbështeten nga shtabi qendror i Lëvizës, i udhëheqën nga përfaqësuesi i kryesisë së Komitetit Pajtimit Mbarkombëtar. Shtabi qendror i Lëvizës përbëhet nga 3 deri në 11 anëtar,
ose nga 11 deri në 24 aktivist kryesor. Në momentet kyçe grupet mbështetëse të këtij shtabi arrinë 24 deri në 60 misionar, kryesisht në veri të Shqipërisë. Lajmi i dhënë në shoqor për ardhmën e atit shenjtë në Shqipëri, rriti intensitetin e punës ekspeditës së nisur në janar të vitit 2014. Shtoi mobilizimin e misionarëve të pajtimit dhe të grupet punës së komitetit në gjitha fshatat, qytetet e rrethit vendit. Me propozimin e misionarëve të muslimanë të pajtimit nga Postriba, Malësia e Madhe, si rrethet Kuks, Dibër, Shkodër dhe Gjirokastër, komiteti vendosi thirrjen e kongresit 5 të jashtëzakonshëm të misionarëve të pajtimit, i cili zhvilloi punimin me 13 shtator 2014, një javë para mbrëmjes së Papa Franciskut në Tiranë. Pesëmarrën kongresin e misionarëve të pajtimit me shumicë muslimane në udhëheqjen e përfaqësisë grave vajzave muslimane shqiptare, ishte jo vetëm një mesazh mikpritje tradicionale shqiptare, por edhe mision përpara opinionit botëror që kishte drejtuar vëmendjen te kjo vizitë. Këtu i ka ardhur fundi i misionit Gjurmët për ditën e sotme, duke uruar që numri i vrasjeve për shkak të asmërisë në Shqipëri të ulet çdo vit më shumë. Ju falenderojmë të gjithëve ju që na ndoqët. Miru pafshim në një tematik dhe në një treft tjetër të Shqipërisë.